Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Fillimisht do të njemi me disa nga titujt kryesor. Kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e tij Berisha u përgjigj me thirrjen për proteste inte në para kuvendit, por mbështetësit e tij më të fortë, Noka e Bardhi, i dolën kundër. Pasha që ende nuk ka vendosur nëse do votojë për arrestimin e Berishës, kërkon që rregulloria të ndryshohet dhe deputetët të lënë vullnetarisht imunitetin. Këshilli për imunitetin nuk rrezikon quorumin edhe nëse deputetët e opozitës do të vendosin të mos marrin pjesë në shqyrtimin e kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e Berishës. Sipas rregullores së kuvendit, këshilli mblidhet edhe me vetëm 5 anëtar, ajsa janë përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Report Televizion mëson se Ali Beja do të marrë pjesë. Liderët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor takojnë sot me homologët e tyre të BE-s në një takim që ka si agjendë kryesore perspektivën e antarësimit të rajonit në blok. BE tha se ky takim është një mundësi për riafirmimin e të ardhmes europiane të këtyre vendeve. Qeveria miratoi projekt regjistrohet. Nga tymosja një cigare ja shashi riu nga Korça përfundoi duke vjedhur që siguronte para për varësi. Ton të kontrollohen barkodet.